Kuem youtubera, ku jeni gamer, a mirë sërët në Gamecast TV, unë e me cë një të luqë të Battlefield 4, unë e doni kunder Orbit edhe Eronit. Ty me dy jena. Yeah. Hajde baby, po shkojnë. Po shëndetje, poncat e me cë. Qo që me njerë të nga bombardu, hej. Qo që nga kanë prit, hej. Alan. Ka jon këta e Edhe të tja morin që të bozë Ne i kanë marrë këtë bozët Që na e nështu të dëj jenë Të dëj? A A jeni sigur që jeni të dëj, hadë e tanë Vesh mos nga qëni zohë se jena të orë Hadë, hecim, hecim Ku jo këta e të dëj, a ku? Po, pinelti t'ju shkujnë, a qash Po se shë rotën me ci Ja, ja Po jenë të zhujt Shko më lesh Shko më lesh Kështë të zhujt e donin O, pre A i si matë, në shpita, nuk uvrojke Tuta Bravo, bravo Bravo, bravo, në nga e që unë ti pastraje E pëse s'ka tenka këtu? Pëse jena 2-2 A do me, a do... A do në me maja tenkin mës me na myt kur më jua? E një allo të dëj jua? Po jene të i marrë ka dalje Pa mi shkos, hej Hajde, hajde që kom të marrim Të marrim dëj me Ka e një ju ej, e do në së mundësh me arë qëtu Jena të arë të dëj E, ti edhe ti s'po fojl, a? Qa me fojl më butje, unë A jeni sigur që jeni të orë të dëja jo? Edhe nuk folje Po S'pju shë Ku jeni trima? Ku jeni më ju? Ku? Shko Unë më bardova Ka jeni ju trima? Që të dëj bre me të dëj Se bre rrën Një helikopter o kanë dijet A mund është mi ju të regu se jem të arë me helikoptera? A s'mujte Sjone, unë është di kushu hyp një helikopter burrës Unë jom hyp edhe Po get Hajde, hajde qatë O! A më gjujte tia? Qa t'ke mërë kjo? Kush më gjujt i mëre? Jënë t'u gjujt me ci S'po të regojnë ka jënë mërë burë A më ka pjallë vri, të dëj jënë Andeni, ku jeni? Të ato kontinjera, ato të sateliti S'pesho, që aty jo me dhune Ku mëre? Ku s'boj gare? Sosh që aty ishë Ujik, ka ndej të poshtu Ose besot i edhina A pëshe? Kushu të gjut me asë Ku është, ku është? Që ti ku është, ku e u paket Me dhe në farë shpela dhe qa po dhjën e ku është kjoj Shko, blipa Opa Qërë e A t'hek, ja? Opo, më heki, më shduki Vlo, më pëvrat në luft, ej Këta është i kalzojnë e këtina Këta është kalzojnë e ty, shka du t'me bo A dhe mu isha marrë, dhe ishtu mu s'pën pa Miro puna Ri, bebi, tregom, ami me informata qëtash Informacija Hajde edhe pak, ka je Edon, ti Eron, ka je? Shalon Eron E mbroj Edoni Eron A s'tkopja? Ja A e myta? Po më e Qky arbre, s'pa di ku është qky arbre Ja, shova do bombe, s'tu Po
Opa, gotim kopi. A prvea? I obrać stvar. Arbor, onda smo ime, bo zoom te ti, nek si, s koh nam je tu ima. Di kušaš? Koliko že boni tim će sumrla, una? Hibodička, hibodička. Poveć kaj im šef, on pak je to ovdje kamor bur. Je, je, una loskom lindom, uka dole. Arbor, kaj je, oće ne? Spošaja? Na urasena od uveta. Joma. Uvalo. Če me ne vrijem. Putja kike, uzbička. Jojo, taš nas dođima to na mejuve, edhe ja ugrdisim. Ča bona ga gabi mej, kako? Ka jenim se mšet mor bur? Po harde, če tu jim, če, mi dis su mej. Ku mi dis? Ku je mi dis? Kako? Um šef di kam je snajp kjo, a to je di. Dobre čvar. Čem, kako bebi? Ka čo, Eronika je. Čerak, čekaj kurin kamperonke. Kta, jen već je tu, pa si jen tu ljujt. A jen ljuj mora? Ja, si jen ljuj. Ha, dej. Ka jeni, ku për ishtë gjallin i nga vimati, të gëj, të fëj, ku? Qe, qe, të dëj jena. Të dëj i po vim. A po vini, a? Po. A? Me qka? Ti ka je. Të dëj jën, ta man të satelit, ja ty. Qe, ta është po të vi. Hadi, që ty jëm i dis. Ku jeni? E, ti me bombardel, ti, ku jeni? Zde është? Sa bombarderi mora, ajo është me bombardera. Ku jeni falni e se s'ko mu plu ma e? Kopi orbi me snajperk. Jo ma. On tunelon, tunelon. Ku mu s'fol mure? Që mu s'fol? Mu s'fol për ekip temi. Ku në tunel, se tre do tunelu e qësu? Jelë në të tjetërën. A po shë se në të e marrë dëjnë? Ha, dikush ma në gjejti. Shë e dikush bërbulimin. Dikush ma në gjejti veç. Pas zojën të lujtë. A jen të të gjujt, baby? Po. Opa, pikojt mëre. Jen më shef, jen hi. Opa. Qëra ku është kjo e? Kuo, kuo? Në malë, në alë, të krejt. Le më zbëj gore. Kuku! Ti mu partnerin, unë e ty partnerin. O! Që më krej morë unë gullë! Që më kilon këtë krej morë këtu? A, që nefo, që nefo. Krej morë, bitches! Kuma la klejmore i mor bur. Qërën mal kjo. A o të gjujt alo aja? Cilin mal është, a është të deja që ty në... A ku? Po të deja për Sipri, Nel. E. Mas Nel të deja. Qa ti ku shkoj helikopteri jo? E, s'muj me linë tash unë e të deja bur. Po, dush me linë të deja. Jo, e s'muj. Ku mërë mas nëllëti që po thu? Hongra mërë, hongra. Ku je mërë ati meci së muj me lindu ne? Pse së mundësh me lindë?
Që shtash po? Po unë i kesh në Zvicër. Putash! E, bravo, bravo, Bibi, bravo. E, bravo. Shokin me ma prethika. Deshti, me me gëzukutu. Aderon, shdry posht. U posht, ku po do me gëzukutu? Lenjerin me snajposht. Pashin, pjashin afusë edhe unë snajpa tina. Qka e zetë se do me helikoptar më, ne? Skleroz e ka ko. Ajde do në të lumë për para, ku je? Neltësht, neltësht, ej. Ju po s'po muj me gjithë. Neltëm të këshyrë, po sësht? Ha, heki, poshtë ka shdruj pej. Që ku i kim djastë, s'ka ona jo të djastë. E i ka ndrova vend burë, s'rim në një vend. A, s'rim ti një vend. E pse na porim, na pi u thojmë që tu jena edhe ju. A në dhe, ju rrini që ty na vim të ju. Ku je ti, kalëzëm? Që që ty ku më vrave jëmë. Që është tu është? Ajde do në afrohë të se të qaj satelit i mesit së ty. Afrohë e dënë. Afrohë të akëshyri dhe të vrojnë ty unë e akëshyri ka është dhe e vaj. Që e pëpim basit një unë i më vrojti. Ko kanë hi edhe me këta ko kanë bërë. Njejt ko kemë 4-4. Këtë unë basë të tënë? Uuuu, mo bre! Jo bre! Kaka... Që kjo bre? Kesh të të vro me qatë... Isim ka, bibe, jes. A të hekina? Po, bre. 38, jel është më shumë gjamë. E qova. Ka jeni tash? Që kjarë, bishko, ka bon. Ka jeni më shetë? Që... Arber? Surpriz, ha? Lili është. Surprise, motherfucker. Surpriz, aty në bo Arber i neve. A të vranë Arber, ha? Jo, jo. Qysh jo, jo? Që më kapi kjo burë Happy Meal. Kjo McDonald's-i. Unë e jëm të jo hekë që takë... ...të ekipit së pëmuj mi jo... E, kjo harta është e kece për me lujtë shtu pak vetë. Aj, kaj, që e ndrojna. Ma mirë të kishim bo për shambu diku Varshangaj, ja. A, se ty po të pelqen ty, ja? Po, për pak vetë e kishim lojnë për shambu më të hufa banesa dhe u kry. Ani, ani, dalim na. E gjojim serverin. Bebi që e të lujtë nëllë banesa lajile. Qëtu në dritare, pështete, kom dhez një cigare. Ade kape tash, kape, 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 kape. Uuuu! Ej, u këmë qoa. Qara bu pim basit pësa katoj që kjo. Po vazhdoj me zavodin. Tash i na bo na 4 tit kundër këty me veç... O, ka glitch mërë burë su? Po menoj... Po më blokon? Uha, që më ka drirë. I pas kanë shu dronat, dronat i kanë shu. Ku bashune, mu ma lëshu ton këtë cruise missile. Qa më kamur burë? Ka jeni ju të katër ti tej? A ju të tre? Sniper, të i këshirë banesat. Une me sniper, une me sniper. Tutaq.
Neće ovoj, pa imaš to. Beš smanjš on išao ovaj cruise missile, će im urdi kušaj. Jeste ja, prišit ću što će. Šao bomo još što? I on to je prišaj. Ele, već ljarguo. Šu, šu. Kuku. Što kaj ti će, on to je prišaj. E mi tam exile peir tule. A bre, mi braps. Ku. Očam ka tut njuni. Kad vrojti armor pošta? Pošn dr škola. Pjeršeni bombuški su tu. Ako ven. Oh. Jo sko. Poa? Aaaa. Dajte se pezvajte zadnji skod. A poa? Spavali tani ili ven. Poa da? Cis. Ti dan ljuft me šku, jo. Doš me di ćeš mu pršen dete. Ako ven pa nije ušta rekstra, jo. Ovo brmo s švajcem tipom štin mu bur me prešet video kaj si ven ne mogu. Fajlem, fajlem, ej. Riga ditun, riga ditun. E, mu se te prošom, ej. Riga ditun se nđujti ti kuš nuk dijas pri kojit. Mene. Pa, što možda, ej. Që kjo që më ka e qëta shve që shërni që farë që ako me përjetu. Qërni veç ako me përjetu që kjo që më ka e qëta shë. Shka të ka e gajtë? Ah! Ah! Se smlje, bre! Me qa njerin magnum, 4-4 shë. Në ftyr. Lisat kanë thonë ata në shkollë kur ljush me mecin me konë djeli mira qysh. Mos mund të të një zoni. Qysh? Po i si ka folë burë. A je përgjohë shumë? Kështë në zonë një shka. RPG bëthë e zërë. Shara e. RPG bëthë e zërë. O, këtë pesë së pikoj në mërona i mu. A s'ka prej uve diku që si e rif pat... O, pat s'këto na janë full, ej! Ti se t'kallëzë ishte. E kopi, e kopi, e kopi. Ja. E shio në omë taj masi. Ka ma vrojti qëto dika shtona. Hajde. Heka. Aha, që tjetëri atona. Bravo Capin, në nëzirë shpishtu i ti qëtë helikopter, Xbox-in të voli. Qëta shë nëzirë në me... Në zjerë në me tëna. Bravo. A të ashtë shë nëzirë? Ko më vlo që e zotë një që pijun? A përsh, a është helikopteri aty jo? A e qave najrë, a? 3 hero kanë vronë. Në e mërë jaq. Zolushk! Kill assist! A ta morim dëj, ne? Mas... Që pip masit, ta rej, pip masit. Po si m'ka ishom, mor vlo. E sa morim që dëjn. Po të nëgjitim nëllë, njerë, ishalo nuk e ofar plumi të nëgjitim nëllë. A ta është ti... E ho, lu në bastej. Hadi, bo. Ha, vrojt. Nuk vrojt, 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 po dush me dit. Ah, kape bre. Shivarop. Miro, bak, mos shoj. Kuj kalo je. Që kuj kalo? Që kjo që o ka donë. Ka, ka mu kloj. A dhe provo ma glumin. Po, përbinati, përbinati. U, mbasej! Me helikopteri mërë lisë, sa mërë shaune me ato. E, kemi shumë me të pushtë në kera. Qete krytë, qete. Qete pudja. E kokën, qete. Kokushkin,
A je tu Vongrad diška? Boš. Ti. Jo, svi bija. Čiš mora bat uštar pjanec, ti ljuft je. Zoš. Starak je for, daj, on ne mu jela me bi. Ti je pripin. Molim, pomer, pokarin. Čekaj, jo, bona, žena je. Žena, kjo mi ima saku? Što što će? Ade, škodim te kjo. Oće, dola. Taša vrat, kad dole? Čo, rekvi tjetim, baš pinde se, pe. Kad dole dut mi jedi minuće što bursis. Skom nerva kaj sin. Dut mi mun tuce kotrša. I šola nuk mu vredi koš. Či či? Bas je ošt. Kik što? Ade pe čoj. Če što će najer kto? Mer pljuma. Mer emu. Që ku e kena për bolë e kom këto mërbur. Së po muj kur që shish mi t'i shku ej. Kundër aeroplionave ato e kom për para ej. Së kena shansë mi shku. Tak qirin ka është. Qere ka është. Po të qyr netë. Sigur të më shë. Nuk më pojë t'i dejtë sash. Miro puna. Hop, shtrajo. Bra, t'i shkojmë në për ujkë kështu. T'i shkojmë për mbasin. Kështu. Kako... Ej! Kaš dhe të mshe. Basi. Kuuu, qëma strategjie. E kina qo, ta gucin pak se... Kejt përsef u kon të najt, zot një aty. Filis, ap do një C4 shftyres. Uuu! Bon. A njo, njo. Meri, meri, bushu, bushu, pluma, bushu. Mos po na vin, edhe një C4 shpon vin. A po t'jep t'i pikë qështu të zonën në t'y e emë? Po, po. Kur merë, po. Atëra e më më qeret një armë. Që ku jenë të oja e s'tu, hej? Ti shonë hartë, pak që t'u ku... Ka bëhet luftë e madhe. Cërën të mi masakru këtë atë mitë. Të oja, të oja. Kur shumë basme? Hadi qatë. Mëtë të mërë mo. Ehe, Kamilo. Bra. Qërë ka vjenë jo me kjerë? O, njëri të dera, ej, poshtë. Rujuc! Vilë që janë një bombë, të ardhështë. Kapi. C4 shmanë. Të mbushëm në rëzisju. Të mbushë edhe pluma. A, që një akton, ej. Ku, i dova. Pas, pas, pas. Qka? Helikoptera qka? Tenka, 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 tenka. Ko tenka? Aha. Pëjt marrë që i kohë të shë. Dyj, kom veç edhe një të marrë. Qërë një përbohë, ku shumë me snajpe? Ushtre? Ti e me snajpe. Jo, unë e me shotgun, bat.
Qa tenka? Ti gjuna... Oooo, që ma kanë, që tenke, na e rej. A dhe dhe një një ishull që atje, ta markirati, prit. Qa po? Kje morti që ka të shumë me kësi assault? Jo mërësi me assaultën e. Që. Që e gjujtja rakete, i valo e gjujtja rakete. Qa jo këmë bo me të këtë zhe. Ku jeni ushtort, më levën e një rand, jo kena im bozë. Pec. A kemo C4-sha. C4-sh. Jo C4-sh, po C4-sh. C4-sh. E, o këna të gjurë si... Dikush o kam gjurë se fort o kam abon trubull, a? Ti më pushojnë pak shumë. A, o ka vjen me qaj me qatë kjerë, ej. Ta shti dalë në basë. Shkaj hoqë, ej. Që tjetëri edhe. Mytë të mërë mo, kill assist, kill assist. Shko në njekë jetë ose të lumë jo vetë, që? Pozhor, pozhor! Ciki, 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 i myta, i masakrova, ja u pruna shpirtin fit. Që me helikoptero ka vjenë? Që e? Shuni, shuni, shuni! Dallu ti një vend, bre. Vehicle hit. Po talëshoj me dhe njën kryj që shtu. Edhe heci. C4 shman, C4 shman. Pse jem dalë qëtu? Qa, petë kjo me helikopter. Helikopter. Për tresh! Ja se kopi. Mranda ko kanë të bo luft. Kuku! Moni bre me mu. Moni bre me mu se ju ho për zjoli. Ashtë t'i shkoj une. Uuh, kjeri. Që tu ik, që tu ik, që tu ik, që tu ik, që tu ik. Ku shmat premi të dike? Ku po do me ik? Që tu ik? Ka do me ik di ka undal. Ma heken. Ku bre ma heken para syve deshta me faru me C4 shmërbur. C4? Me C4! Aha! Aha! Ah, që tenka, ik, që tenka, tenka! Bushu C4. E, a për ju ngrin loja ju, e? Ka njerë për ngrin veç këtyn veç jem të Evropi, ju ngrin ma shumë. C4, me CZ, CZ, C4. Mu po më dhime t'i ngrati se s'pi shkoj kje fati. Qëre veç 3 energji një kom, duhet mi t'i shku... Shtë të cidja teme t'a pas nga pozi në ati... Duhet mi t'i shku tenkes. Nese e ka Night Vision... Po arber, po një ken, lehi popi që ka jenë, s'po vjushe zënë. Që tenka e? A, s'po muj mu afru ma shumë. Po më gjunë dikush më doket me snipe se o kam gjunë. Se po më drillet gjestiki, a mo nuk peni, se s'kom digju se në... A o lisi gjallmëre, që që tu mytët atje? Gjall. Qa kam shefit këmë që ten zi? Uuuu! Puta që... Qërja e më Zlatana. Zlatana. Po, bre. Ate që e mur helikopteri ne, u që helikopteri?
ajde. Ajde. Kuku bre! Pimbozi, pimbozi. Lavoj bre! Meni je nek... Ovo, ukputem tu mđujt me snajp morbur. Am doket. Fuck! Kuku, tenke s probolikom dolje! Ih nimo ne? Ооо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 о
Че камуфлаже? Yes! Камуфлаже! Yes! Камуфлаже су габита. Бас арбер! Ку е да се плаше, ја не. Ду веде ки ја тук. Не, ета. Куша ка ми ќе брибан. Суха бон на Луис. Помор бас. Чеш. Посе шкоен сите. Нам лол мора буре. Капи сите сите инкрюча и леон тавалин. Колеке ли ја? Кап влашко фляй, джашки му чу. Lista nuk deshta me gjujt ato thash s'mundesh me vro. Veç thash nishe s'mundesh me vro, se e pave i pari. Uuuu! Mos ku kat! E mora me veti që ato marrë PG. Kon, që atë kjeri na? Që ato në tank, po. Mos u posh dikush. Ku në qësh? Në qësh posh, si të ishte dejra në djath. Tash na jena... Posht kem po drum. Spesho kur kon hish listu. Ha, qe? Ku o mërvo? E heken. Shkoj. Miro. Ako... Dikush që po na vjen që tua, jo. Del ti i pari nëse dek. Qukeri, qukeri, në gjeja njo. Unë e dytin me njëherë. Ate. Gjeja një, dytën të nasi të rep... Gjeja! Ik! Repertirate! Pia në gjeji! Ate. Ej, se kapi se e ka lëshua to. Ik! El një! Ajde, el një! Gjeja shpejt el një! Gulla Toni një arda! Ate... O, o, mbas, mbas! Mranda, mranda! Wow, qëvar loje! Shok më mërmenje, su ka përgjyqë kjo video, mësërën më po share, like, komente dhe shime i dhe nashme, tum!